Atëherë thuaj se jemi në fund edhe dita e nesërme është hapur panajiri, si do ta vlerësonit me pak fjalë? Deri tani ne jemi shumë të kënaqur, domethënë rreth parë janë të kënaqur pjesëmarrësit, janë të kënaqur lexuesit sepse në fund fundit qëllimi i panajirit është lexuesi dhe lexuesit janë të kënaqur, ka sot është dita 4 si shtatë edhe ju e panajirit dhe pallati i kongresit është plot, megjithëse koha nuk ka qenë ajo që do donim të gjithë të kishte pak më shumë diell, por ka pas interes të madh të lexuesve, një interes i parashikuar që më parë nga tradita për kaq vite që bëhet me panelin e librit, ku ishi 19-ti dhe botuesit në stendat e tyre kanë mundësinë të bisedojnë me lexuesit, i ofrojnë titujt e tyre të rinj ose jo, t'i takojnë me autorit, t'i takojnë me përkthyesit apo edhe me ilustruesit e kështu me radhë. Kemi pra një gjallëri, kemi një interes, kemi një mirë kuptim edhe një mundësi dhe më thënë për të gjithë, për të zgjedhur atë që të shërojë dhe atë që pëlqen më shumë. Qartë, do të dalemi vetëm pas pak në të tjera detaj në fakt, por mbetemi tek një çështje aktuale siç është ndarja e çmimeve, është ndarë vetëm pak orë më parë në fakt, ka fituar sërish një poezia. Ka një domethënie kjo zoti Ymeri, pra poezia po ringrihet në letrat shqipe? Jo, nuk besoj që ka në një domethënie të veçantë. Kjo është një përzgjedhje e poezisë midis shumë vëllimeve me autorë shqiptarë që kishin përpara. Ata nga të kohë nisur në radhë parë nga kriteri cilësisë, kanë zgjedhur me këtë. Siç shpjegoi edhe profesoresha Lili Sula, që ishte kryetare juristë, natyrisht që ata kanë diskutuar, kanë debatuar, kanë ndihmuar njëri tjetrin me objeksionet e tyre, me sugjerimet e tyre, kupton? Për të zgjedhur të mund të kishte qenë një roman, mund të kishte qenë një vëllim tjetër, mund të kishte qenë një vëllim me tregime, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që kishte shumë, me sa jam informuar mbrëmë në darkë, kishte shumë kandidatura, si thuash, shumë tituj, shumë autor për fituar të çmim, që është i rëndësishëm, do thënë si autori më mirë i vitit. Por fakti që e merë një vëllim me poezi, tregon që ka një qëndrim, do thënë, edhe për këtë zhanër të vështirë, për këtë lloj të vështirë, për gjinit të vështirë, se është poezia, të lëvrosh poezinë sot është e vështirë dhe ta botosh atë dhe ta të krijosh marrëdhënien me lexuesit është më e vështirë sesa me një roman. Zoti Ymeri, në fakt në panelin e kaluar, atë të numrit 18 pra të radhës, keni deklaruar se nuk është më i miri për botimet shqiptare, mos gaboj. A ka ndryshuar këtë vit kjo situatë? Edhe njëherë të lutem? Panelin e kaluar atë 18 keni deklaruar se nuk ka qenë më i miri sa i përket botimeve shqiptare, nëse nuk ju citoj gabim. Këtë vit a ka ndryshuar sadopak kjo situatë? Shiko, do të them, nuk besoj të kem thënë pikërisht, nuk besoj të jetë kjo sintaksa ime, po duke vazhduar idenë tënde, ndofta ju e keni fjalën për raportin midis letërsisë së huaj që botohet apo letërsisë shqiptare, sepse dëgjoj shpesh herë dhe nga gazetarët që pyesin, do të thënë, si është raporti midis botimeve, përkthimeve dhe apo letërsisë origjinale etj. Etj. Ndofta kishin në këtë pikë vështirë. Po, edhe kjo, por, po, sigurisht. Shiko, do t'jemi të sinqertë dhe të kuptushëm, do thënë, në këtë punë. Letësia Shqipe nuk mund përbaloj do t'një letësi që vjen nga i botë e tërë. Kjo është gjëja më normale në botë. Jo vetëm që letësia jonë nuk shuhet për në një nivel, kushtë edhe shfarë fund fundit na vjen keqja, na vjen mirë, disa thonë është letësi provinciale, disa thonë jo e qyshetek. Ka pa dyshim autor të mirë, ka pa dyshim vepra shumë të mira, ka maja, ka dhe jo maja, ka dhe nivellet shumë të mira për të ulta, por ka një jetë letrare, kjo është nësishme, ka një jetë letrare që në mënyrës e në tjetër konkretizohet në botimin e librave, romane, vëllime, tregime, poezie, kështu me radhë, por ajo prurje madhe që bjen nga letësia tërë, europiane, ose jo, edhe me gjëra koma, nuk mund të përballohet jo nga letësia jonë, jo nga autorët apo, nuk përballohet dot dhe as nuk synohet, nuk bëhet asnjë lloj përpjekje në asnjë vend evropian, të paktën nuk diun që të shtrohet ky problem, do të thonë shikoj se por ne kalojmë kemi më shumë autorë të zëm italian, të zëm se sa francez apo si e qyshetek. Natyrisht. Kjo është pozitive pa diskutim. Natyrisht, do të thonë
ne jemi të interesuar të botojmë prurët e mira të letësisë Shqipa, pa të shimë. Por, ama, duhet parë dhe në fund fundit edhe një mardhënje që është me tregun edhe me lezusin, se lezusi preferon letërsin e mirë dhe është një që që duhet kuptuar, që ajo letërsi e huaj që vjen në gjuhën Shqipe, vjen nga anglishta, po nga frëngjishta, po nga italishta, dhe përgjithsisht ne zgjedhim autorët më të mirë, më të shuar të letërsit botërore që si edhe në Shqipë, ajo kur përkthehet në Shqipë bëhet pronë e kulturës shqiptare, bëhet pronë e lezusit shqiptare, cili lexon, mëson, përmirëson shijet e tij e kështu me radhë. Dhe në një mënyrë ose në tjetër, edhe shkrimtarët tanë, edhe poetët tanë, kanë mësuar edhe më shumë, edhe më parë, për dhe gjatë tyre viteve, që kanë mësuar duke lexuar dhe një letërsi të re që botohet, do thënë. Ka, kjo histori e letërsi, do thënë, letërsia, shkrimi, botimi, interesat e lexuesit, shijet e lexuesit, etj. Janë njësër elemente që kur shkrihen, kur bashkëndohen më mirë me njëri tjetrin, arrihet ajo që duhet. Pra, atë që unë e them gjithmonë, ose e them unë se kam bërë një zbulim, e thonë të gjithë të merë me këtë punë, në fund fundit në bërëti është lexuesi. Në fakt, kjo çështja e perceptimit, zotë Ymeri, se duke, ndoshta edhe ndonjëherë pa dashje, por kam përshtypjen që edhe interesi i gazetarëve është për t'i vënë të dyja në peshë si letërsinë botërore dhe atë vendase për t'i dhënë një peshë kësaj fundit, pse jo për t'u zgjeruar dhe jo për të shmangur lehtësinë e huaj, sepse kjo është e pamundur. Mirë, ndalemi pak tek lexuesit ose tek vizitorët. A pritet që në fund të ditës së djeshme të kemi një statistikë të kënaqshme? Në ditës së nesërme, ke fjalën. Ditës së nesërme. Ndoshta mund të kemi në një të dhënë, po nuk është se shumë e lehtë kjo punë, sepse në orët e fundit të ditës së diel, që dita fundit të gjithë botuesit janë, do thënë, në ato ethet e shitjeve të fundit, të bisedeve të fundit, ja dhe sot që po flasim, përsi vazhdojnë aktivitetet në salat e Pallatit Kongreseve, ka aktivitete pa fund, promovime libra, takime me autorë, takime për këtu s'ka shumë aktivitetet, edhe ne se vazhdojnë aktivitetet, njëkohësisht me aktivitetet vazhdojnë punën reprezentanta, me gjithë të ndofta mund të kemi një loj bilanci, para prak të themi këshu, do thënë, nga që të dhëna që mund në japin në shpirt botuese, në një pak a shumë të saktë. Çështja e numrit të lexuesve, zotë Ymeri, është perceptim që është ulur, apo është një statistikë e vërtetë? Tani flasim për lexuesit ose flasim për shitjet, se nuk janë gjithmonë e njëjta gjë. Për lexuesit kryesisht, ose për shitjet janë. Unë nuk mendoj që lexuesit janë ulur, kupton? Janë ulur shitjet e librave, po ndodh ajo që unë t'jap një libër, ti m'jep një libër, kur s'kemi mundësi të dy të blejmë dy libra, njëri tjetrit e kështu me radhë. Shiko, që ti jemi ta shohim të vërtetën sy, nuk është se vendi ynë po kalon në një situatë shumë të lumtur ekonomike, apo jo? Po që edhe këtë kam përshtypjen që shtëpitë botuese janë kujdesur edhe nëpërmjet uljeve të çmimeve dhe favorizuese, apo jo? Shiko tani, problemi i shtëpitë botuese është ky. Gjatë viti ka pas një rënje të numrit të titujve të botuar, jo shumë, po 10-3, do thënë, dhe ne i shohim politikat e botimit që bëjmë të gjithë. Por, ajo që ka ashtu ka ndikuar më shumë në uljet të tirajëve. Në qofë se më parë të zemë ishte normal një tirajë për 1.000 kopje, tani botohen dhe 500, dhe 400, dhe 300 kopje. Ka një uljet të më tirajë, sepse ka shite më pak. Ky është një problem, dhe ky është një problem që do të shesoj dhe institucionet, se këte nuk e zidim do të ne. Detyra jonë është të botojmë libra, kurse detyra dikujt tjetër është të ndjeki këtë punë. Zotë Ymeri, folit më parë për aktivitetet e ndryshme që edhe aktualisht që po flasin po zhvillohen, por edhe ditën e nesërme, edhe që i kanë shoqëruar gjatë gjithë këtyre ditëve panajirin. A është kjo pozitive për të pasur një marrëdhënie më të afërm, qoftë edhe drejt për drejt, mes autorit dhe lexuesit, pasi më parë ka qenë gati e pamundur për të qenë në kontakt me autorin që lexoje dhe me atë çfarë ai shkruante virtualisht nëpër libra? Padyshim që kjo ndihmon. Ky kontakt ndihmon dimon leximin rreth par, dimon botusin, dimon lexusin, pra tjetër gjë është të marrësh të kesh takim me autorin që të thotë diçka, merr dhe një autograf nga autori, sikur afron më shumë, krijon dhe ndjen besimi, po sigurisht kur bën një takim vjen dhe përkthyesi, flet dhe përkthyesi, apo do të thënë krijohet një atmosferë mirë kuptimi, apo futja nëpër stenda, lexuesi futet në stende, prek vet librin, e shikon, e lëta me një tjetër, pyet punojësin e stendës aty që mund tjetë punojësi shpisë botuese apo student,
të ndryshëm që vinë e punojnë për shpirt botuese gjatë të. Do thënë ka mundësi të bisedoj që në libari për fatë keq nuk e bëjmë, sepse ne libari tona janë të, do thënë, në shumisën e herëve, mund kepi kytë një libari, e përse janë libari, janë kioska, janë zgëqe, do më thënë që nuk i bëjnë derë asë lexuesit, asë librit, asë të qytetit ku është. Do të merri një pjesë mjaftë rëndësishme dhe risi e këtij panairi kanë qenë përkthimet kineze, kjo në fakt edhe një marrëveshje që është bërë mes qeverive. Sa interes është shfaqur në këtë pjesë? Të jemi të saktë, jo me disë dy qeverive, është bërë një marrëveshje me disë shoqatës së botuesve dhe Ministrisë Kulturës së botimit për përkthimin në Republikën e Kinës, kupton? Ky është një projekt shumë i madh, është në kuadrin e një programi të madh 16+1 që quhet, me disë qeverisë kineze dhe 16 vëndeve të Europës lindore qëndrore, ku bën pjesë edhe Shqipëria, dhe në fushë e kulturës, pra flasim për përkthime dhe botimet, kemi një plan disa veshar, përkthimesh e botimesh, hëpërhë kemi 25 titu dhe 25 titu për se cilin që, ka vënde tjera që kanë një kulturë më të solide dhe më të besushme, që kanë më shumë, kanë 50 e 50 ose 100 e 100, ne jemi të 25 e 25, kemi filluar këtë punë, në muaj në gusht në panelin e Pekinit u shpallë këj program për të gjithë vëndet pjesmase, për 16 vëndet, ishe dhe Shqipëria aty, dhe ne morëm pjesë me një stand të modest, e ishim disa shpibotuse nga Shqipëria, u përrua, si thurë, promovua dhe libri pare këti programi nga pare shqiptare që ishte poema në Shqipëria dhe Tora Gollit, kurse djehu për tuk e u folën për të program që u praqit për lexuesin shqiptar, për publiku shqiptar, ishte botimi i librit Historia Kinës, ishte libri parë për kësaj serie dhe 25 titull që do botohen nga kinezistja. Në këtë program që kemi, që janë 25 fillimisht, po do t'jenë edhe më shumë, do ka shumë tituj nga kultura kineze, nga kultura tradicionale dhe moderne, nga letësia kineze, e këshumë e radhë. Po libri shkollor, çfarë vendi ka zënë në këtë panajir, zotë i mere? Libri shkollor ka një vend modest, do thosha, sepse libri shkollor e ka vendin në shkolla dhe në libarit kushitet në prakt ditët e shkollor, me ja të ka ato shpi bëtuse që bëtojnë libri shkollor, të cilat ja rrudhë dhe gjithë një më shumë, sepse për fatë keqë për shkollet dhe një loj monopolit të vockël të botimit tekste shkollore, janë aty në panajira dhe... Si e keni parë involvimin dhe përfshirjen e figurave të njohurat politikës, por edhe medias të cilët vinë me botime të reja në panajira? Indajun këto, do thënë, jo se indajun, për janë të ndarë vetë, figurat politikës e figurat medias janë tjetër gjë. Për fatë mirë, nuk kemi patur nga këta zhurmë më dhenjë të politikës, kemi libra të mirë, edhe të autorëve të njohër që janë pjesë, janë gazetarë, profesionistë, ose kështu, dhe më thënë, për shumë, kam parë tekstin da UE të presit, që mbajnë rratë për të për librin e Ben Blushit, për librin e Blendi Fevzio, është një gjë pozitive, një gjë shumë e mirë, nuk shesojnë asë kërkënd, është një stendën e madhe të UE të presit aty, ashtu sigur se një gjë stendat e tjerë, një gjë kretë normale. Do të mirë ndalim edhe në dy çështje të fundit për shkak edhe të minutazhit. Shpesh erjeni shprehu kritik për mos mbështetje nga ana institucioneve shtetërore. A vjen ende kjo indiferencë? Sepse kur bëhet fjalë për librin dhe për kulturën, le të flasim hapur gjithë secilit, jap kontributin. Edhe një herë lutem. Jeni shprehur shpesh herë kritik për mungesë vëmendje nga ana institucioneve për librin në Shqipëri. A vjen akoma kjo indiferencë? Jo, nuk e kam shprehur kritik. Unë do të doja shumë të kisha qenë gëzuar dhe thoja që sa shumë në mbështetin e institucionet, po s'ka mundësi të gënjej, nuk duha të gënjej. Kemi një mbështetje minimale, do thoi, nga Ministria Kulturës, që është më mirë se sa hiqi, gjenë e mirë, vetëm këta kemë nga Ministria Kulturës, edhe bashkia nuk ekziston, do thonë, bashkia ka punë të tjerë, duke apër kanale, duke shqyrë rrugë të Tiranës, duke penguar trafiku, që nuk ka ko që të meret me libri, nuk ka kohë të meret me panerin e librit. Se cili ka punë të veta, të thënë. Në këtë Shqipërin tonë të gjorë, për fatë keqë institucionet meren pak me librin. Meren pak me librin, duke mos të kuptuar, ose duke mos dashur të kuptojnë që kultura librit e shumë e rëndësishme për një popullë si ne, për një popullë të vogël,
për popull të varfër, i cili mund të ecë përpara vetëm me kulturë, vetëm me dije, vetëm me libra. Do thënë, nuk ka pse institucionet qeveritare të kenë frikë nga libri, duhet të kenë frikë nga fenomene të dëmshme për shoqërinë. Sa ka që vështirë është ky bashkëpunim, zotë Ymeri? Siç bëjnë të gjithë vendet e rajonit tonë të paktën, s'ka nevojë për shkuar larg, vetëm vendet e rajonit sa shumë bëjnë për librin. Për ta përmbyllur, vitin ardhshëm është Panairi i 20. A është ende herët për të folur apo ka një projekt konkret për ta sjellë në një formë sa më ndryshe? Siç e the ti, do të thënë të mbaroj mirë me këtë të 19-ën, pastaj të bëjmë një çik pushim edhe nga fillimi i janarit të fillojmë të mendojmë edhe për Panairin 20.